Punimet që po zhvillohen në qarshinë e vjetër të Gjakovës nuk po I pengojnë qytetarët që të shijojnë kafen apo të bëjnë shëtitjet në këtë zonë historike. Që nga vite I kaluar, Komuna e Gjakovës ka ndërmarrë punime për rikonstruksionin e qarshisë me synim që gjithë zona të ketë një pamje të harmonizuar. Më parë, pjesa e qarshisë ishte shtruar me gur tradicional, ndërsa pjesa tjetër me pllaka më moderne. Aktualisht po bëhen përpjekje që të gjithë qarshisë së vjetër të rikthehet identiteti I dikushëm historik. Besnik Grezda, banori I Gjakovës, shprehë se pavarësisht punimeve aktuale, qarshia është lënë pasdore. Sipas tij, dikur ai ishte qendër e zejtarëve dhe e tregtisë, ndërsa sot është mbushur me kafene. Këtë qarshi e kanë lënë mas dorës. Kjo qarshi përmendet një ndër qarshitë më të mëdha të Ballkanit. Tu ka qenë krejt zanatlit, butiqe, sfëdije, ka konë pazar, krejt Kosova ka ditë që këtu ki mujtë me gjithë shka. Tash më sluftë e sa shpëjt krejt. Këtu jenë konë krejt të prish në rafsh. Më thonë Usajdi ka po, këtu jenë diku 620 dushana. Edhe Usajdi ka marru. Edhe pa të fillu pak në fillim me qelë, aty këtu da zanatli, po nuk heci disha. Dhe I kam shel krejt që tash është bo kafiqa. Ja kanë hup leftë. Ja kanë hup jo veç ti pazarit, po ja kanë hup leftën edhe si Gjakovë. Megjithatë, ai vlerëson që punimet aktuale duken më të qëndrueshme se më herët. Për ekonominë e Gjakovës flitet që te ksejt Kosovës, mas pari ka dalë prej Gjakovës, që e kanë formu këta, që e kanë themelu këta zanatlit. Bile është ajo ura të rëzive, I kanë thonë këta, e kanë marru këta zejtarët e Gjakovës. Kjo që 2-3 herë është ka rregullohet kjo rrugë, po që tash më ndoket pak më të qëndrueshme për pazarës besoj që ka me pas në ndryshim. Petrit Mullazenuni, një qytetar tjetër, është më optimist për ndryshimet që po ndodhen. Ai beson se me përfundimin e punimeve, qarshia do të marrë një pamje të shkëlqyer. Kjo ka qenë tona herë kështu. Domethënë që 100 vite tek najne, po tash është rinovu, nuk e dija për shdytje apo për shtreti herë. Është rinovu, po tash duket fantastik. Tu kanë movu edhe do karrika, kanë movu edhe do drita. Deri atje, prej shkollës lartë. Deri te Mall Mullaj Sufit, I themi ne, 1100 metra I ka, me 376 dyqane. Ç'ke lagje, ç'ke rrugë. Ndërsa Adriatik Peja ka rezerva për cilësinë e punimeve, ai thotë se dikur gjithçka ka qenë më e qëndrueshme. Qarshia modhe, ju thash edhe porës është rreth shekullit 15-16 e marrune. Jenë ofër 800 dyqane, kanë qenë ofër 30 llojet zanateve që në punu. Që kjo është përshin ju, është pasojë qeverive lokale. Ndërkohë ka qenë ma dëmtunja në luftën e fundit, kanë qenë këtë të kallë në shapërshik një tash që ndërtu, kanë qenë qita djegëne. Ato zejet që kanë qenë fatkeqësisht nuk punohen. Atë kanë fillu kafeteri mu bo, për ndryshe argjentari, saraq, zdruktar, marangoz, ka alo. Mirë po ato ka pas shumë zhgunatgjie, qeleshëgjie, dhe ka pas shumë vepremtari kanë zhvillu. Po kjo kockat kanë qenë edhe më përpara, nuk e di në kohën është Turqisë në bo me kocka. Vi pa të nëbo një qeveri dishka me një farë lloj rase, po prapë se prapë erdhen edhe kocka, po unë nuk jam I kënaqur me punimin valla. Fatkeqësisht.
Se di, pisho që mas pari disa ndryshime, që ky luk që është mesi, që bëhet ujë, diku është i drejt atje, më mirë diku është ta mund që shukun për para, po me të tregu të vërtetën, nuk janë ata mjeshte që e kanë punu këtë kockën da banë. Ndërsa Edmondi Shprehti pa kënaqur me ndryshimet që po bëhen, Mentor Mati dhe Gjelal Cana janë entuziast, duke e krahasuar qarshinë e vjetër me Korçën e Shqipërisë dhe madje me Venedikun e Italisë. Me vetë unë e kësha bo bari krejt, ose mi gjithë që ata gurë që në kënë për para. Do më thonë, mi këthy ato që shukojnë. Ose bari, ose gurë që në kënë për para. Që ata gurë këshë mi gjithë. Kjo se pëlqenë mu hiqë. Kjo është si mi marë i jashtë dikush, herën tjetër dikush tjetër. Ose ta bojnë bari që shukojnë shumë ma për para, ose me gurë që shukojnë për para. Kjo se pëlqenë mu hiqë. Këta duhet mas 5 vjetë apet mi hekë, mi ndru. Se bojnë punë për në herë. Vinë turista nga Premcuri kemi, ka frekuencë të madhe, vinë nga Shqipëria, kemi parasysh. Kjo është qarshia ma frekuentuar dhe para 200 më madhe në Ballkan është. Për ndryshime që në Venecia dytë, italiane si më në Itali. Në qarshinë e vjetër, një ditë e zakonshme është shumë fantazi. Ta qënë mallit si ndoshta me qenë për Veneci, Venedik, Itali. Sipas komunës së Gjakovës, projekti i rikonstruksionit të qarshisë së vjetër pritet të përfundojë së shpejti.